Një tjetër shpërthim eksplozivi ndodhi sot këtë radhë në qendër të Vorës, pak kilometra larg Tiranës. Rreth orës 17:00 një autovetur Renault me targa AA154DZ është hedhur në erë pikërisht në kohën kur drejtuesi i saj sapo ishte futur brenda mjetit për t'u larguar. Për pasojë i ka humbur jetën menjëherë, ndërsa gjithë makina shpërfshin nga flakët. Policia bëri të ditur se viktima është Baki Xhabafti, 40 vjeç, nga lagja Selit në Tiranë. Nga hetimet e para rezulton se kemi të bëjmë sërish me një krim të paramenduar, pasi shpërthimi dyshohet të bërë në mënyrë të telekomanduar. Megjithatë nuk përjashtohet dhe mundësia që lënda eksplozive të jetë vendosur poshtë makinës dhe mekanizmi ndezës është aktivizuar me ndezjen e motorit. Zyrtarët të policisë kanë bërë të ditur se eksplozioni i fortë ka shkatruar gjithçka. Flakët që përfshin makinën ishin aq të forta sa është dashur ndërhyrja dy zjarfikësve për shuarjen e tyre. Nuk dihen ende motivet e sakta të këtij krimi të rënd, por të dhënat e para bëjnë të ditur se vrasja është bërë për motive hasmërie, pasi familja Xhabafti ka patur konflikte të hershme në zonën e tij. Ky është atentati i dytë me eksploziv brenda 24 orëve. Ai vjen vetëm një ditë pas një tjetër shpërthimi në një lokal të Tiranës, ku sasia vendosur ishte 500 gram C4 e ku mbetën të plagosur 3 persona.